Në kuadër të ditëve të kujtesës, gazetarja Fatmira Nikolli dhe pedagogja Jonila Godole prezantuan një dokumentar i cili ka në fokus emancipimin e grave në kohën e komunizmit. Nikolli tregon për Shqipëria Live se si lindi frymëzimi për krijimin e këtij dokumentari. Pse lindi ideja e krijimit të këtij dokumentari? Ideja për krijimin e dokumentarit Emancipimi i gruas gjatë diktaturës, përtej mitit të emancipimit, pra si jetoi gruaja në diktaturë, në fakt ka qenë një ide e pedagoges sime Jonila Godoli, e cila për vitesh drejton Institutin për Demokraci, Media dhe Kulturë dhe organizon ditët e kujtesës, që janë ditë të cilat mbahen plot me aktivitete gjatë muajit shkurt për të përkujtuar ngjarje, data, personazhe që kanë jetuar ose kanë vuajtur gjatë regjimit komunist, që kanë vuajtur në diktaturë, që kanë qenë viktima. Arsyeja pse donim të merreshim me gratë është sepse gjatë regjimit komunist u krijua miti i emancipimit të gruas duke u bazuar në dy shtylla kryesore, që ishin kryesisht shkollimi dhe punësimi. Sepse gjatë regjimit komunist vërtet gruaja u nxor nga, po themi, nga familja, nga ndikimi familjar, por u futën një ndikim tjetër që është ndikimi i një familje tjetër më të madhe, që ishte familja politike dhe në fakt ishte një protektorat politik, që i detyronte gratë të mos kishin më mendimin e tyre, të mos kishin më mendimin e familjes, por nga ana tjetër të kishin dhe të përçonin mendime të ideologjisë komuniste që ishte në pushtet. Karriera për një grua ambicioze në atë periudhë ishte sfidë më vete. Në dokumentar trajtohen raste të disa vajzave dhe grave, të cilat janë penguar për të arritur suksesin. Kemi raste të grave që kanë qenë të dënuara, si aktoria Edi Luarasi, e cila edhe pse ishte një grua emancipuar, po emancipuar për nga natyra e saj, jo për shkak të regjimit komunist, u dënua sepse u dënua i shoqi dhe ajo hoq nga teatri dhe u bë rrobaqepse. Kemi Raimonda Bulkul, e cila që ka qenë një aktore shumë e njohur që në atë kohë, por në fakt nga ana tjetër tregon që pavarësisht ishte një aktore e njohur dhe suksesshme, nuk kishte lirinë që të bënte shumë prej gjërave që ajo si një grua aktore e njohur duhej asë kishte dëshirë t'i bënte gjatë regjimit komunist. Kemi rastin e një gruaje tjetër që për shkak të regjimit komunist divorcohet nga bashkëshorti, duke i kapur në pikëvështrime të ndryshme nga morali, sepse gruaja në atë kohë pavarësisht se u cilësua që u emancipua, prap morali përmbi gruan, përmbi sjelljen e saj në raport me meshkujt, në raport me familjen ishte një pikë shumë e madhe shtypse. Nëse në kohët e sotme zgjedhja e një partneri i takon vetëm dy personave, në periudhën e komunizmit pjesa më e madhe e grave dhe vajzave nuk e gëzonin këtë të drejtë. E jo vetëm kaq, por tabu ishte edhe divorci. Tregojmë një grua që nuk ishte të drejtë të zgjidhte bashkëshortin e saj, nuk ishte të drejtë të zgjidhte punën e saj, nuk ishte të drejtë të zgjidhte as shkollimin e saj, dhe rrjedhimisht sa e lirë dhe emancipuar mund të jetë një grua kur të gjitha të drejtat e saj mohohen. I mohohet të drejta familjes, e drejta mbi trupin, e drejta mbi shkollimin, e drejta mbi punën, e drejta mbi veshjen, për të zgjedhur veshjen e saj. Pra nëse unë sot zgjedh të vishem në një mënyrë të caktuar është për shkak të zgjedhjes time, jo për shkak të imponimit të politikave. Sfidat e saj gjatë periudhës së komunizmit në këtë dokumentar i kanë ndarë dhe aktorja e mirë njohur e skenës Raimonda Bulku, e quan emancipimin e gruas të rem. Nuk është thjesht për të orë vetëm një fjali tani dhe të themu emancipua, po ishte një emancipimi rem, nuk është vetëm kaq. Dim se çfarë zhvillimi kishte vendi ynë pas 44-s. Ishte një vend totalisht me prejardhje 70% e popullsisë ishte fshatare, e pashkolluar dhe e papunësuar. Një pjesë elite e vogël e disa qyteteve të mëdha të Shqipërisë ishin që kishin një lloj shkollimi të pjesëshëm dhe punësimi të grave shumë nuk është për të marrë në konsiderat, por me atë emancipim në thonjza që mund të themi në bazë 44-s gruas shqiptare, ishte një emancipim që e përfshinte në politikën e saj e gjithë qeverisja komuniste. Si pas aktores, gruaja në periudhën e komunizmit ishte në nëntrysni politike. Kishte një trysni psikologjike të rënduar dhe politike të frikshme, sa që në tërë këtë që mund të aquash emancipim të gruas, ishte një rreth i vockël i kësaj lirie, sepse ti nuk dilte dot, ti ishe një punëtore e turnit të tretë në një fabrik, por ishe prap një mirane, që vërtet kishte një rrog, po që duhet shkoje në familje, çfarë është ajo grua që mund punoj natën, çfarë është ajo grua që mund punoj ku diun shkon dhe bën qitje,
është një ashpërsi që në emër të kësaj mund të quaj emancipim, por është një emancipim i kushtëzuar, ose sot vlen shumë për të dëshiruar.